Po na më të jena në Prishtinë, po më do këtë kështu si krejt shqiptarë që ato dikon la. Apo, a, mirë, për dojt kojti kje, Duga gjinë. Duga gjinë. O, babi, ti a njëzë tash, hova ti ka pi Kinës, dojt pi Arabisë, o, dhe, për qëtë jena... O, mirë, babi, që ta për vesë e këtë në jena vetë, që mësë me dojnë në i fëmija dinara për Kinës, a, dhe, për dhe ta vetën, babi, në me të atë ditë të pasha babës. Hajtë mami, mere vjollën të, po. Mas pari nga vjenë mirë shonë, nita që po të shohem. Edhe mu mbjanë mirë. Ta pas kanë shupak në gjilat, lëve. Pak, ma kanë shupak.